Unë jam flamur shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern dhe japim se më lajnë e matematikë kemë ditë në ajte nësi 2 korek 2 minus 1 dhe jemë të detyra nëmër 1 fakt 1 A dhe kjo është detyra me thjeshtësu termin 7x herë 2 7x herë 2 po minus 22x minus 4 herë 8x minus 7y minus 35y. Bashkojmë termet i hapim klapat 7x herë 2 7 herë x herë 2 është njëjtë si 2 herë 7 herë x 14x. Nëse x është 3 atër, apo 2 nëse x është 3 atër këtu e kem 34 edhe këtu e kemi dhe thot 7 nëse këtu e kemi dhe thot 3 e kemi përsa këtu 2 herë 7 14 herë 3 përshë 42 edhe këtu 7 herë 3 nëse 1 herë 2 42 dhe thot thjeshta nëse ki problem pak me ik me këtu me këtë të panjoftur e x thjesht e plotëson një numër dhe këqyr nëse x është ky numër çka ndodh atëherë nëse x është ky numër çka ndodh atëherë tjetër numër e pra kemi këtu 14x minus 22x minus 4 herë 8 x sa është 4 herë 8 4 herë 8, a nësë nuk është e kalkulon 2 herë 2 herë 8, i kështë 2 herë 16, 32, minus 32x, pas ta i kemi 4 herë 7, thjeshtë se dhe në sonë të eqë në 7, dhe i kemi në fakt minus 4 herë, minus 7, y, e pra plus është kjo, edhe këtë 2 herë 2 herë 7, dhe kjo është 2 herë 14, dhe kjo është 28 dhe të kemë këtu plus 28 pëse se kemë këtu minus dhe këtu minus y dhe këtu minus 35 y të një bashkujmë të gjitha x dhe y në 14x minus 22x është 14x minus 22x mund të rishkrujmë kështu 14x minus 10x minus 10x minus 2x sepse këtu bashkën minus 22x 14x minus 10x është 4x minus 10x minus 2x 4x minus 2x është 2x minus 10x dhe 2x minus 10x është minus 8x për shumë dhe se kemë këtu këtu është 0 në altësia në metra dhe këtu jemi në altësia 2 metra atë këtu jemi minus 2, minus 4, minus 6 minus 8 dhe një përshkojmë minus 10 e poshtë do të thotë dalim ka poshtë minus 2, minus 4 minus 6, minus 8 ne mund këtu dhe me shkru me hapat një, por në thjesht për me thjesht su qera të shkova me 2 hapa të minus 10 x njëra alternative mund të shkrujmë dhe kështu 14 minus 22 herë x pas ta i kalkulojmë vetëm këtë termin në branshë 14 minus 10 minus 10 minus 2 herë x dhe kjo është 4 minus 10 minus 2 herë x kjo është 2 minus 10 herë x kjo është minus 8 herë x apo thjesht minus 8x dhe thë të shkrujmë të minus 8x minus 32x dhe plus 28y minus 35y sa është
minus 3 plus y është barëzin e stetit y minus 20 y minus 10 y minus 5 y të ne kem pas ta kem 8 y minus 10 y minus 5 y kjo është minus 2 y minus 5 y dhe kjo është minus 7 y dhe këto nëse ki problem me dal me kalu 0 anet e 2 anë fisht e skicon do të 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 flasin për nalëci këto është nalëcija 0 fjetojmë këto për shambu të minus 2 a dhe përshkojmë dhe minus 5 të posht atër jemi këto të minus 7 shi. Marim bashkë minus 8x dhe minus 32 anë përfitojmë të minus 8 dhe po zbresim edhe 32 të poshtë do thë të kemë të minus 40x dhe minus 7 pësilan dhe këtë mund të rishrujt nëse dojmë në minus 40x për 7 pësilan apo minus 1 herë 40x plus 7y është një ejta në më thëtë kjo është zgjidhja të tyres 1 a